Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti ka vizituar gjatë ditës së hënë një kantinë vere në Mamuras si dhe një thertore në Lezhë. Gjatë vizitës në kantinën e verës Jahja në Mamuras, ministri Panariti deklaroi se janë plot 16 hektar tokë të kthyera në produktive e të shëndruara në vresht, ndërkohë që fermerët shqiptar kanë filluar të plotësojnë ciklin e mbyllur, prodhim për punim. Duhet të inkurajojmë prodhimet e markës, të cilat lidhen me një vend gjeografikisht të caktuar. Falas iniciativës së Sipërmarsit, nga një tokë që ishte djerë, tashmë kemi një vresht model e cila kultivon varietetet më të përzgjedhura. Ajo që dëshiroj të theksoj, tha Panariti, është dëshira e kantinës dhe Sipërmarsit Jahja për të zgjeruar aktivitetin, e ne jemi këtu për të inkurajuar biznesmenët të cilët vazhdojnë të investojnë në vendin tonë. Për gëzim për një iniciativë jashtëzakonisht guximshme, për çdo hektar ka një varietet. Një varietet të seleksionuar me kujdes, gjë që bën që dhe prodhimi të jetë unikal. Tashmë kjo zonë ka nevojë për më tepër kapacitete grumbulluese. Sipërmarsi dëshiron t'u jap perspektivë edhe 80 hektarëve me vreshta që kultivohen nga gjithë fermerët, duke u garantuar vlerën e prodhimit. Po për këtë ka nevojë për zgjerim aktiviteti. Dhe prandaj jemi këtu për ta ndihmuar që të fillojë investimin në një pikë grumbullimi dhe në një kantinë vere. Ndërsa Sipërmarsi i kantinës së verës, i cili ka startuar këtë punë që në fillim të viteve të demokracisë, zoti Spai Jahja ka theksuar se vështirësitë kanë qenë të shumta, por sot shpreson se edhe me këtë suport puna të vazhdojë të rritet. Iniciativa ime është që në fillimet e vitit të demokracisë kam pas fatin që të punoj me profesor Petraq Sotirin, i cili më ka ideuar që unë të futem fushës së vreshtarisë. Ardha deri këtu ka qenë shumë e vështirë. Megjithatë, me mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe mbështetjen që morën nga ministri Panariti, mendoj që ta zhvilloj më tepër, duke zhvilluar dhe zonën, edhe ato fermer të jenë të garantuar që prodhimi që do prodhojnë ta kenë të shitur. Një thertore e sapo përfunduar, por që ka nisur tashmë të funksionojë, ishte në vazhdon e takimeve të vizitave që Panariti kishte menduar këtë fillim jave në Lezhë, stabilimenti i therjes së kafshëve Mnela. Stabilimenti viteve të fundit me një vlerë investimi afërsisht 1.2 milion dollar me standarde evropiane të transportit, therjes, ruajtjes dhe përpunimit të mishit me kapacitet 36 dora në orë, e ku së shpejti pritet të instalohet edhe seksioni për gjethë. Biznese model të cilat japin të tjera standarde për sigurinë ushqimore, por që sigurisht ka nevojë për mbështetjen e shtetit dhe për këtë arsye, tregje të tipit si ai Milotit, sipas Panaritit, ka nevojë imediate rikonceptimi. Shteti duhet ndërhy tregun e Milotit, do ta përmirësojmë, nuk e di se si. Tregun e ka bashkia dhe unë kam kërkuar nga kryetarët e bashkisë që o ti mbajnë tregjet siç duhet o ti mbyllin fare. Si, por administrata ku ne punojmë ta kërkohet për i shtetit në buxhetin e ardhshëm apo në investimet e ardhshme. Por investimet e ardhshme, por sepse ne na intereson shumë se s'mund t'i rregullojmë. Problemi është që tregjet e kafshëve të gjalla territorin e përcaktojnë bashkitë. Nëse i garantojmë të tregun, atëherë ne kemi drejt veprojmë mos i lëm rrugave. Ne duhet të vinë në ndihmë biznesit me industrinë ndihmëse dhe duhet të punojmë në mënyrë që ajo që është vlerë monetare të mos shkojë e humbur kot, theksoi ministri i bujqësisë, teksa foli për përpunimin e mbetjeve organike. Gjakun ku e çoni? Gjakun me kontratë me kontratë me landfill. Ishim dorënave nga landfilli, u mendim kam një ide për këtë punë, përgjithsisht to mbetjet organike, gjaku, të cilët fare mirë mund të mjellëzohen, mund të kalojnë për si ushqim për shpendët apo për kafshët. Do të nxiti industri ndihmë. Pikërisht pra, un kam një plan për këtë punë që të fusim industrinë e riciklimit të mbetjeve organike. Ajo që praktikisht i depoziton në landfill është pare. Para e cila më fare mirë, një pjesë e madhe e pularive e importojnë premiksin dhe ushqimin. Dhe ndërkohë ajo është një produkt organik. Do mbetet një sfidë afërme që ne të investojmë për herë të parë në fabrikën e riciklimit për punimit të mbetjeve organike.